Po, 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 martiri, është raport forcash i gjithë. Nuk mendoj që amerikanët e kanë shpallë në ngrada zotin Berisha për të mbajtur, për të dhënë pushtet përjetshëm zotin Rama. Por kundërshtas kjo shkon kundër interesit amerikan, sepse amerikanët duan të kenë kontroll në këtë vend. Nëse japin pushtet absolut njeriu, ai del nga kontrolli, sepse s'ka kush e rrezon. Domethë Berisha do të mori pushtet. Po pra, domethë logjikisht ata bënë çfarë donte, i zbonte emisarët amerikanë. Kryetari i opozisë në Burg. E Burgos kryetari i opozisë. Ai njëri prej kërkesave të mbështetjes amerikanëve. Të shtetit amerikan po vinte në Tiranë në avion. Dhe ai tha këtu nuk e pres. Sistemi i tyre futi brenda. Ndoshta të kujtohet se s'po pe harova kush ishte në avion që tha Berisha nuk e pres. Është ai thuaj që do vinte për këtë. Dimë zonë sekretari. Dimë sekretari shtetit. Dimë sekretari shtetit ishte në avion. Ishte nisur për këtë kohë Sali Berishën. Po. Dhe ai tha unë nuk e pres. Erdhën në Tiranë. Të njëjtën gjë ka për Saliu. Ishte i zënë me Bitkin. Të njëjtën gjë po bën në Tiranë tani, o zotëri, ndoshta po kopjon tek ky Saliu. Një sekondë. Kam takim me Bitkin. Nuk kanë asnjëherë nuk kanë ndërhyer amerikanët që thonë që ti je non grata dhe ti duhet dalësh nga politika sepse përndryshe ne ndërpresim marrëdhëniet fare me opozitën. Pra domethënë e konsiderojnë person me cilin nuk takon kur. Domethënë kjo është gjë tjetër. Tash këtë për çfarë bën amerikanët? Se Rama i fort ishte, domethënë. Rama s'kishte ndonjë shqetësim nga kjo dyshim. Jo, e ka përçar opozitën, çfarë thua valla? Po dakord, dakord. Jo, po kjo është Rama qartë fare. Domethënë amerikanëve patjetër nga perspektiva e Ramës sigurisht që të kesh pushtet. Po edhe kam këta në PD, këta që s'jan. Po pra, kjo është përçar, kjo është perspektiva e Ramës, sigurisht që të kesh pushtet absolut është më mirë se sa të kesh pushtet më pak. Por nga perspektiva amerikane, zoti Mirtiri, për të ndaluar, për të ndihmuar, ju jeni prapë, duke. Po të shtoj, një moment. Që ata ai shkon më tej, zoti Escobar thotë, ne kemi njerëz të tjerë të Partinë Demokratike dhe i cakton. Po pra, tani gjithë këtë unë dua ti bëj një, po pra, shumë hapur dhe shumë mirë deri këtu dakord. E shpallë Sali Berishën e tjera. Po kur ti thua që ne kemi njerëz, atëre Partia Demokratike pas këtij. Edhe ata se ekziston njerëz. Jo, ajo që duhet të themi është kjo. Po ju harrove ti që ta kanë bërë dhe edhe dikur këtë gjë me disa personazhe PD. Okej, më okej. Kë kanë zënë ka PD jam i thoshin ne me këtë, që ti dishni Sali, harrove ti. Po ti di tani. Nuk është po. Po i vetëm po. Po themi gjë tjetër. Po them këto valla që amerikanët nuk kërse po e bëjnë këtë për të mbështetur Ramën. Logjikisht aty do të duhet që ekuilibri i forcave të jetë aty me qëllim që nëse ky njëri nga ai që është pushtet Rama fillon del nga kontrolli ata mbështesin tjetër dhe rrezojnë Ramën. Në këto kushte Rama bëhet mbret dhe s'ka si rrezojnë, s'ka opozit. Domethënë amerikanët vetë janë kundër interesit tyre në këtë mes. Tani pse po e bëjnë? Unë mendoj që lega e foli për stabilitetin dhe nuk foli fare për një sekund. Unë mendoj që në vënd e si Shqipëria, për mua është më logjikshme. Aty nësë të intereson fare se i fuqishëm është Rama, madi ato të doni një autokrat me dorë të fortë që vendime dhe lërat e tyre ti bënd e ky pa pjerdhur fare për asnjë. Unë mendoj që është më logjikshme, po të shohë gjëhet që jam bërë këtu, është më logjikshme që ata thonë pastrojmë opozitën nga një person i cili ka qenë pushtet dhe është ndëshkuar, se nuk mund pranojmë ne partneritet me një opozit me rol kryetari të dubluar. Ne shkojmë flasim me bashkë dhe smeret vesh kush me vendime. Tani, pra duan një lider fort. Po e pranojnë deri këtu. Ata duan, mendojnë që të pastroj këtë, pastaj largojnë Ramën. Domethënë ka një herë që si largojnë të gjithë për herë. Kjo e lexoj unë. Tani, po jo më. Po jo më, sepse edhe Ramën e sulmuar. Ai vjen më tej. Edhe Ramën po. Jo, jo. Ai më tej thotë kështu mos. Kjo ne në Partinë Demokratike kemi njerëz të tjerë. Po s'ka vota. Një sekond. Ne kemi marrë vendime të tjera. Po pra po, sepse ata mendojnë që duke largojnë zotin Berisha, pastrojnë Partinë Demokratike sipas atyre. Pastaj largojnë Ramën, sjellin këta, largojnë atë dhe ndryshon. Edhe ne kemi me gjithë të ndryshë amerikane 32 vjet, nuk kemi 3 njerëz në sekond. Një sekond. Ne kemi Sali Berishën, Edi Ramën, Ilir Metën. 32 vjet. Pikërisht pra, me gjithë lutjet që ka bërë Amerika. Unë e lexoj këtë si një përpjekje. Jo, po mbaj thua, të lutem. Po ta mbaj kuptonin se u fizin gjithë. Po kishte konkluzion. Ky ishte konkluzion. Si shpjegoj që janë lodhur kaq shumë thotë ylli? Janë lodhur mes ish amerikan. Për të bërë këto mo që mbaj një ritë. Dhe prapë ka 32 vjet. Si si arritën mo? Është një fuqi, kupton apo jo? O Çan. O Rgys, ata i kanë pasur për një çast. Një minutë mbur. Çka bër mo Rgys? Të gjithë i kanë pasur në shtrim valla. Të gjithë janë bindë atyre. Të gjithë janë për ul, janë servilos atyre. Kush mo? Këta janë gjithë 32 vjet. Nuk është se s'ka pas kontroll Amerika këtu, ka pas kontroll. Nga njëra anë thua që ka fikse mozelesh kontrolli, kur gjithë i kontrollojnë. Ora është jo logjike thënë. Po sa thash unë? Po jo më edhe një herë. Ata duan në momentin që ka një lider, duan të jenë sa më i fortë. Me qëllim që punët e tyre, punët e tyre të mos zhvillohen në një terren demokratik. Një minutë. Të zhvillohen terren. Një minutë. O
kontrolluar. Të kontrolluar. Një sekond. Prandaj unë nuk jam dakord me ty. Amerikan dhe çdo thuaj i cili do të ketë kontroll një vend, do që ekuilibri i forcave të jetë në në mat. Po, sepse përndryshe, nëse ky ekuilibër prishet, njëri pol zhduket fare. Dhe bëhet, më fal, çfarë i bën Enver Hoxha sa? Do hyni vetëm me mos nga trotë. Po jo pse kjo është, nëse ky bëhet Enver Hoxha, ky thotë ne jemi shkëmb graniti i Spit për Amerikën. Ishte muri akoma, ishte muri. Jo, mos muri, muri na dorën jashtë muri. Ne si ishin traktate pa shapë. Të dërgjysë do malosh gjithë. E di ishim në Lindjes, nuk kanë. Një sekondë, kjo që thua ti Ergys është një arsyetim shumë i saktë në vende anti-amerikane. Po pra. Domethënë ata në vende pro-amerikane. Një sekondë, një sekondë. Ata kanë një faktor pro-amerikan, kudo që të jetë në një parti ose në një tjetër, e mbështesin dhe e çojnë në pushtet. Sepse ata duan që ai që do të jetë në pushtet të mos ju dalë fjale dhe të bindet. Vjen momenti që ai s'u bindet më, po ama ata shfrytëzojnë e gjen njeriu aty dhe ai duke parë terrenin anti-amerikan të popullit vet e mendon shkëputjen nga Shtetet e Bashkuara dhe nga urdhët e Shtetet e Bashkuara në momentin që si pëlqen e mendon shumë të lehtë. Në Shqipëri është komplet e kundërta. Ata në Shqipëri nuk kanë pse bëjnë aleancë me politikanët sepse në Shqipëri ka qenë popull, por populli shqiptar deri në momentin e ndërhyrjes së Nongradës, një sekondë ta mbaroj. Okej. Populli shqiptar kishte një përkraje për Amerikën mbi 90%. Vendimet amerikane quhen alat. Ti mjafton të jesh me njerëzit dhe nuk ke nevojë të bësh as me qeverinë, sepse edhe në opozitë do kesh forca pro-amerikane. Bëj një pyetje pra, për pse dukaj shumë. Nuk është një soi të mbështesës. Çka kanë me Ramën? Të thuash që vushish. Një sekond, një sekond, një sekond. Pse një sekond. Berisha si pranonte? Ja. Ja, po pse më Berisha me këta ka qenë? Mos po prandaj po them, pse duhet ta mbroj këta? Po iku vetë Berisha. Pse duhet shkatërroj në opozitë? Po iku vetë Berisha. Berisha, Berisha s'ka. Berishën e kthyer numrin. Ata janë me zgjidhje. S'ka i gasin ditë. Si si Berisha ka qenë aty më i fortë. Amerikanët ndjekin praktikën. Ndjekin praktikën qirin. Tani pyetja është, ta mbaroj, ta mbaroj. Ergys, se duha të ambaroj që si argument, të që për ty e kishë argumentin. Gjohet dhe në fund e kundështoja. Pra, po e argumentin, ata në Shqipëri vinë bënë me qeverin, dhe rinë me qeverin njësoj, ndjekin në një të skemë, si shë ndjekin në Serbi, për shumë, thonë, bajmë vushishin se kjo është më promen, më i moderuar se këta tjerë janë më keqë. Jo, jo, e mbajmë vushishin se vushish kokë e Putini. Po pra, jo, jo, e mban sepse është më i moderuar i ndër ata që janë aty, është më më afër perëndimit se raport me në raport me. Në raport me ata që janë aty. Është më afër tyre sepse. Po jo, jo, ashtu është. Duan që të shkojë ata janë. Kështu funksionojnë. Në çdo vend botës është më drejt natyrë, ata mbajnë pro-amerikanin, në e mbështesin sa të mundet, siç e bën në Afganistan. Po këtu s'ka. Në Afganistan çfarë bën? Pra, nuk ka, pikrisht, për këtë arsye ata nuk kanë pse të njëjtin të njëjtë skem në Shqipëri. Se do godasin një pro-amerikan. Po pra, nuk kanë pse të bëjnë një të skem, sepse kanë bërë një të skem. Pra, sepse po sepse është një skem që ata nuk janë që ecën se duhet ta bëjnë Ramën Bredo. Kur drejtori Aziz bëhet drejtori i Europës, ndjek skemën e Aziz këtu. Do të bëni është një skem të gabuar këtu. Ajo skem nuk mund të aplikohet në Shqipëri. Se mos besojmë se Shqipëria është një rast. Aq i rrallë sa zyrtar ku dëgjon mund të ketë. Është një rast Shqipëria dhe Kosova janë rastet më të rralla, janë unike në botë me këtë program mekanizëm që kishin. Kështu që kjo skem do të bëhet shumë e rafinuar. Dhe duhet bën në favor të publikut dhe në favor të votës. Se jamini një koment dhe gradualisht nuk pjesat e mos e problemim dolën, vetëm të është vërtet këmë. Një sekond. Do reforma misën. Po pra do të. Po ke premisën gabimon. Po më ta mbaroj varen. Po çikur thua amerikanën dhe morën reformën e drejtësi, çë këtu e ke gabim. Ta do mlejosh 2 minuta ata, do ta vëmë pa të mbaroj. Amerikanët me Edi Ramën dhe po ta mbaroj një tezë. Po jo pra, po jo pra. Ta mbaroj të thotë tezën, ta thotë tezën. Vetë do. Se në momentin që me premisën që amerikanët këtu ndërmorën reformën e drejtësi, nuk është e vërtet. Në 2011-ën Edi Rama ka qenë te Erdogani në Turqi dhe këtë ta thon njerëzit e Edi Ramës fare thjesht tavolinë, ose kupton irritani sepse sepse po Edi Rama kërkoi, Edi Rama kërkoi, po amerikanët u bën sponsorë, ata e bën. Po sollën dhan parat, sollën sponon ekspertë. Po ndajnë bash para, jeni vetë apo jo? Morën rita bosh biznes më bukur. Po tani po flas për burokracinë, po flas për Amerikën. Po pra bosh biznes pra këtë janë duke. Patjetër po flas për. Nuk janë ata që donin reformën drejtësi pra duat. Po nuk e donin ata më jo. Edi Rama dhe Erdogani kupton një gjë vëlla. I tham vllai vet, vllai Erdogani i tha, zotri, fabula në Turqi që unë erdhëm pushtet, jam kaq i fortë. Fabula që të shet dhe që të bën të fort, unë kisha ushtrim. Mbaroj, jam dakord me ty. Ti me ushtrim tha nuk e lidhje se ushtria s'është fam, nuk është mit në Shqipëri, është Baritrami. Atë ku është pika dobët që njerëzit mund të ishin bashkë? Është drejtësia. Futu atje. Pra kjo është një ide hershme shumë. Jam dakord. Tani ti thua edhe në Amerikë. Po kush do vinin? Ta mbaroj. Po fal, Onrita. Në gjithë botën Amerikanë përfshihen Tirana. Onrita më fal, në botën këtej, nga bota këtej që kanë amerikanët në kontroll valla.
Kush hedh më shumë para për projektet? Hedh amerikanë apo europianë? Ata do hidhnin. Okej. Jam dakord me ty, mos po të ndështoj pse po. Jo, po shumë e rëndësishme se ti. Populli kur dëgjon tani, populli dëgjon emisionin tani. Atëherë me sjarimin tënd, amerikanët donin reformën e drejtësisë. Jo. Me sjarimin tënd, atëherë jam dakord tani. Atëherë ndryshoj pra. Rama i përfshiu amerikanët dhe europianët. I bëri ata ta ndjenin reformën si të tyre. Dhe paguanin. Dhe ata u zhytën me kokë. Bravo Rama. Po pra bravo. Bravo Rama. Super pervers si papa. Bravo Rama. Pra u zhytën me kokë dhe universi i lartë. Po pra. Diabolikë në verit lartë, po sigurisht. U zhytën me kokë. Arruat ju Donald Lund kur thoshe nuk do iki nga Shqipëria pa bërë reformën. A, bravo. Dhe pa i futu në burg një kitaj. Pse? Donald Lund ka ikur, është bërë ambasador në Kirgistan. Pse? Tani është nivel shumë i lartë në parlamentin e shtetit. Pse, ma thotë pse? Atëre. Pra, sepse të dyja palët nuk e donin reformën e drejtësisë dhe por nuk e zbatuan. Njëri duhet mbrapa kësaj more. Po mund të vazhdoj pak më. A mund ta mbyll se duhet ta mbyll? Po çdo projekt i tillë është biznes. A mund ta mbyll? Edhe populli mund ta mbyll. Mos lodhet shumë them unë. Po pra, populli të kuptojmë që çdo projekt që zbukurohet me fjalë të mëdha, me fjalë demokraci, reformë drejtësi në fakt është all about business. Ne do vazhdojmë edhe tjetër. Është gjithçka biznes, je dakord me mua? Ne do vazhdojmë. Pse thua mirë? Sa të njerëzve këtu? Po ora unë se kam mbyllur më dha ju. Ti jeteni që sa ndjoni tingëllimin e fare. Mos fallojnë njerëzit ora. Se ndoshta sa më ndështosh. Jepi, jepi. Okej. Pra, u angazhuan amerikanë reformë drejtësi. U investuan shumë. Efe prapë në bim. Për shkak të Ramës, po e filluam të këtymë burë. Po shumë në tishme kjo mërë burë.